Gjim gjë në 3 vjet. Faleminderit zoti Seva. Po. Okej. Okay. Tani zbatueshmëria e këtyre dy neneve, po? Të paktën në Shqipëri, nuk ka ndodhur. Jo, ka ndodhur, por ndodh brenda aulës së gjykatës. Po. Nëse ti kur jeni një gjykim, çfarë do lloj, penal apo civil? Thyen gjyqtarin apo prokurorin? Edhe unë madje si avokat, mund të më thëmë të përjashtohem, të gjobitem nga ana e gjykatës. Po. E jo më personat të tje që nuk kanë lidhje me çështën e fjalës ose që kanë lidhje por nuk janë të veshur me le të themi me vesturën e zyrtarit në gjykatë. Të dyja këto nene më së shumti kanë gjetur zbatim në aulën e gjykatës. Po. Jo jashtë në deklarata publike po thua. Jo se nuk qëndrojnë, po? Që mos ngatrohemi, po? Qëndrojnë. Por sistemi i drejtësisë në Shqipëri, gjykatat më së shumti nuk kanë dashur të merren me politikë. Dhe kjo zoti Meta, Berisha, Basha, Rama, gjithë politikanët në këtyre 30 vite kanë konsumuar këtë vepër penale, po thuaj se, nuk po them çdo ditë, po çdo javë ose çdo muaj. Po, se ma kujtove, meqense kemi këtu profesorin e PD-s, ka qenë edhe një herë një sulm shumë i fortë i Bashës kundër ish prokurores së Tiranës. Të kujtoj me mirë, mban më të caktuar këto dispozita, do të jeni të caktuar është edhe ajo. Jo, tani po më depre 10 herë për një gjë më mirë, po vjen, okay. Po tani u filloi të bëj diçka ti. Jepi, po të solla një shëmull pra, me qëse i përmënde se mirë Ramën e këta tjere t'i dija, po bashkë asë më kujtua për dhe. Pa e ta të përshpiko, ta thashu okay. Në më në qërë. Kështu që në këtë pikë, kjo është konsum politikë, mësë shumë të sa pjesë që duhet merët për prokuroria. Po. Fakti që zoti Meta, po. Është kaq shumë i irrituar, po. Unë këtë e kam informacion të pa zyrtarizuar, po ditë them dhe më dhe në që Spaku ka shkuar të pak të në dy herë gjatë këtyre ditëve të fundit, në GKKO për të kërkuar masë shtrënguese ndaj zotit Meta, nuk e di detyrim paraqitje apo çfarë masë shtrënguese. Po. Kur thon ditët e fundit këto prill. Po. Dhe i është kthyer mbrapsh nga gjykata, kthim akte siç i ka procedura. E ka për kompetencë gjykata kthej? Po, sigurisht që e kthen. Po. Kur vëren domethënë që le të themi dokumentacioni i sjell nga SPAKU nuk është domethënë në nuk është i qepur ashtu siç duhet, e kthen dhe i thotë, domethënë marr i sill dhe një nga e para, siç ndodhi për shembull atëherë kur shkovi zoti Edvin Kondili dhe nuk donte ta merrte fare Ilir Beqajin në procedurën penal po. Fare në hetim. Po. Edhe Erion Bani e kthye këthe mbrapsht. Për dhe... cilën çështje Leonard, nëse ke informacion. Nuk e di, po por, fati domethënë që zoti Meta për të njëjtën për domethënë dy herë e njëjta kërkesa apo kërkesa të ndryshme. Nuk di të them kështu. Di të them domethënë që fakti ky fakt ka rënduar shumë situatën e zotit Meta dhe për shkakun që ai gjatë këtyre ditëve është bërë jashtëzakonisht shumë agresiv politikisht dhe jo vetëm kaq. Po. Kjo është thashë një tjetër, është thjesht informacion nuk di të them. Nuk është se nuk është zyrtarizuar. Por ka informacione që ka informacione që SPAKU e ka ndërmarrë një veprim të tillë ndaj zotit Meta. Unë me SPAKU-n, në ndryshe nga Indriti dhe këtu e kemi debatin e vetëm që kam me kolegun aty, është që unë nuk e shikoj SPAKU-n si perëndi. Si një institucion, do më thënë që aty do duhet me pa tjetër që ta mbështesësh pa asin loj kushti, pa asin loj rezerve. Po. Për kundrazi, unë, si qytetar për dhe si jurist, do duhet ta kritikoj SPAKU nga mëgjezit e ndarkë. Dhe ti them për gjërat të cilat mund gjykoj që ky SPAKU i bën ose gabim, ose në mënyrë të tërthort, ose me dy standarte në shumicën e rasteve, ose në mënyrë politike. Se them politike, SPAKU si një institucion special, se SPAKU është një institucion special i drejtësisë. Po. Nuk është një normalisht është krijuar të paktën në Shqipëri për të zhbërë le të themi klasën e korruptuar politike këto 30 viteve. Mm-hmm. Sepse në botë mos ishte kështu, ne kishim krime të rënda, nuk kishim nevojë që të shpiknim. Kishim prokurorët e rrethëve të gjitha. Kishim pse të shpiknim diçka të tillë. Dhe ajo të cilët është karma e gjithë kësaj historie është fakti që këtë SPAKU këto organet e reja të drejtësisë i kanë votuar 120 kartona të ky zotëria si ishte kryetari i parlamentit. Po. Dhe ka ndodhur një ta histori si që ndodhi me Kosovën në 2015 kur bën gjukatën speciale në Hagë, po. Thatë që në shokë, dhe sot ndodhen në Hagë si të burgosër. E bukur është se ke haruar një detaj këtu. Meda ka shkuar më në detaj në votim, se Basha nuk e ka votuar, nuk ka votuar 7 ligjet e SPAKU. Kurse ky edhe i ka votuar. 7 ligjet i ka votuar Meda Bashkë me Ramën. Ka kaluar me votat e LSI-s, Partia Demokratike, tani, po të them një ditë, tani, kjo gjykat, kjo institucion special, sigurisht do më thënë që do operoj edhe me mënyra speciale. Që jo domosdoshmërisht në të gjitha rastet janë dhe superligjore. Po.
Të kam thënë me qindra herë raste konkrete, okay. Si të zotit Beleri. Po. Do të thonë, e diskutojmë si të zotit Berisha, e si të zotit Erion Velia që ti ke më qef nga të gjithë, do të thonë që shkon në çon gjithë armaturën e tij në gjykat, por Erioni nuk e prek njerëj. Po. Ky spaku është. Denis. Ti po cilim ne po flasim. Të lutem, pra, shpejt diçka. Jo, vetëm do shkoj vetëm vetëm ta mbyll, vetëm për mbyllje. Pra, unë e dua fort një institucion të tillë, i cili krijon një lloj besueshmërie ndaj shqiptarëve në 33 vite të këtij regjimi, nuk je i kënaqur. Totalisht jo, sepse po vepron në shumë raste me dy standarde. Publicitet dhe rikthehemi sërish për të vijuar.